Një nga njerëzit më të kërkuar në Itali, mafiozi Rocco Morabito, ka mbërritur në Rom pasi u ekstradua nga Brazili ku ai kishte qëndruar në arrati. I njohur si mbreti i kokainës në Milano, Morabito u arrestua majin e shkuar në një operacion të përbashkët të policive braziliane dhe italiane. 55-vjeçari do të kryej tani një dënim me burg prej 30 vitesh për trafik droge. Bosi mafias kaloi dekada të tëra në arrati duke përdorur një identitet të rrem në Amerikën e Jugut. Policia më në fund e zbuloi atë vitin e kaluar në João Pessoa, një qytet port në Brazilin veri lindor ku ai u arrestua bashkë me një tjetër antar të grupit mafioz Ndrangheta, Vincenzo Pasquino. Ky i fundit është dënuar me 17 vjet burg për trafik droge. Kthimi Rocco Morabito në Rom i jep fund kështu një kërkimi që ka zgjatur me dekada. Lindur në qytetin Calabrese Africo dhe me lidhje familjare me bosin e mafias Giuseppe Morabito, Rocco u bë një figurë kyçe në Ndrangheta, rrjetin e gjerë kriminal që kontrollon pjesën më të madhe të trafikut të kokainës në Itali. Dhe për të isaj, kur ishte i ri, Rocco Morabito bëri emër si trafikant droge në Milano, duke përcaktuar edhe trajektore të rëndësishme të trafikut të kokainës nga Amerika e Jugut në qytetin italian. I veshur me finesa, i mund të shihej shpesh të përzihej me elitën e qytetit dhe shumë shpejt u vu në vëmendjen e policisë italiane, e cila vendosi në mbikëqyrje. Ai u regjistrua teksa përpiqi të mbyllte një marrëveshje për importin e më shumë se një toni kokaine nga Amerika e Jugut, por u zhduk shpejt pas kësaj. Policia mendonte se ai kishte shkuar në Brazil, ku ai jetonte në një emër të rem, Francisco Capelletto, që andej ai u vendos në Uruguay ku jetoi në resortin Punta del Este për të paktën 13 vjet. Ndërsa ai kishte marrë me qira një shtëpi luksoze, të cilën e mbushi me vepra arti, fqinjë thonin se ai ngiste një makinë modeste dhe ata e mësuan për pasurinë e tyre, vetëm kur ai bëri një festë luksoze për ditëlindjen e vajzës së tij. Por ai regjistroi të bie në shkollë me emrin e vërtetë të saj dhe kjo bëri që policia ta vinte në nëpërgjim. Ai u arrestua në shtator të vitit 2017 dhe 2 vite më pas, në pritje të ekstradimit në Itali, ai u arrati bashkë me 3 të dënuar të tjerë përmes një vrimë në çati. Policia ra sërish në gjurmët e tij në vitin 2021 dhe gjykata federale në Brazil autorizoi ekstradimin në Itali javën e kaluar.